1. Gjeografia e Europës, shteti më i madh. 2. Mirë se vini në këtë video, ku do të mësoni për shtetin më të madh në Evropë. Një kontinent i shumë llojshëm dhe i mrekullueshëm. 3. Evropa është e njohur për diversitetin e saj kulturor dhe gjeografik. Shtetet në këtë kontinent janë shumë të ndryshme në aspektet e tyre historike, ekonomike dhe sociale. 4. Por cili është shteti më i madh në Evropë? Përgjigja është Rusia. Me një sipërfaqe prej mbi 17 milion kilometrash katror, Rusia është shteti më i madh në botë dhe gjithashtu në Evropë. 5. Rusia, e cila përfshin një pjesë të madhe të Evropës lindore dhe Azis, ka një gjendje të madhe gjeografike dhe klimatike. 6. Klima e Rusisë është shumë e ndryshme, nga ajo polare në Siberi deri te klima kontinentale në Moskës dhe të rajonit të Uralit. 7. Nga deti i ngrohtë i Kara në veri deri te deti i Zi në jug, Rusia ofron një panoramë të pasur natyrore dhe kulturore. 8. Diversiteti i kulturave ndihmon në formimin e identitetit të saj unik. E gjithë kjo është e mundur falë madhësisë së saj. 9. Rusia është shtëpia e disa nga qytetet më të mëdha dhe më të njohura në botë, përfshirë Moskën dhe St. Petersburgun. 10. Moska, kryeqyteti dhe qendra kulturore e Rusisë, është një destinacion i njohur për turistët nga e gjithë bota. 11. Në Moskë, mund të vizitoni Kremlin, të shikoni teatrin Bolshoi ose të shëtisni në rruga e Artëmërisë me ndriçimin e saj spektakolar. 12. Në anën tjetër, St. Petersburgu, i njohur si Venecia e Veriut, është një nga qytetet më të bukura në botë. 13. Një pjesë e madhe e Rusisë është mbuluar nga tundra dhe pyjet e gjelbra të Siberisë. Një rajon me një bukuri të rrallë natyrore. 14. Siberia është gjithashtu e njohur për klimën e saj të ashpër, me dimrat e ftohtë dhe verat e nxehta. 15. Por, pavarësisht ashpërsisë së klimës, Siberia mbetet një destinacion i preferuar për ata që duan të përjetojnë natyrën në formën e saj më të egër. 16. Për te madhësisë së saj gjeografike, Rusia gjithashtu ka një popullsi të madhe. Ajo është shtëpia e rreth 144 milion njerëz. 17. Kjo popullsi është shumë e ndryshme, me mbi 190 kombe dhe grupe etnike të ndryshme që jetojnë në të gjithë vendin. 18. Këto kombe dhe grupe etnike kanë kontribuar në kulturën e pasur dhe të ndryshme të Rusisë, duke e bërë atë një vend të mrekullueshëm për të vizituar. 19. Kështu që tani e dini, Rusia është shteti më i madh në Evropë. Por, mos harroni, Evropa ka shumë për të ofruar për te madhësisë. 20. Evropa është gjithashtu e njohur për diversitetin e saj kulturor, historik dhe gjeografik, dhe çdo shtet ka diçka unike për të ofruar. 21. Dhe kjo është bukuria e Evropës, diversiteti, pasuria dhe shumë llojshmëria e saj. Një kontinent ku çdo shtet ka historinë e vet, kulturën e vet dhe bukurinë e vet. 22. Por në fund të fundit, madhësia nuk është gjithçka. E rëndësishme është ajo që vendi ofron në kuptimin kulturor, historik dhe natyror. 23. Dhe Rusia, si shteti më i madh në Evropë, ofron shumë në këto aspekte. Nga qytetet e saj të bukura, kultura e pasur, peizazhet natyrore dhe diversiteti etnik, Rusia vazhdon të fascinojë vizitorët. 24. Shpresojmë që kjo udhëtim nëpër Rusi, shteti më i madh në Evropë, ju ka dhënë një pamje të re mbi këtë vend të mrekullueshëm. 25. Dhe kush e di, ndoshta një ditë do të vizitoni vetë shtetin më të madh të Evropës dhe do të përjetoni bukurinë dhe diversitetin e tij në mënyrë personale. 26. Faleminderit që na ndoqët në këtë video. Shpresojmë që ju ka pëlqyer dhe se do të na ndihni për më shumë materiale informative dhe argëtuese. 27. Dhe mos harroni, Evropa është një kontinent i mrekullueshëm me shumë për të ofruar. Kështu që mbani mend, udhëtimi është gjithmonë një aventurë. 28. Nëse keni pyetje ose komente, na i dërgoni ato. Jemi të lumtur të dëgjojmë nga ju dhe të mësojmë më shumë për interesat tuaja. 29. Dhe nëse e keni pëlqyer videon, mos harroni ta ndani me miqtë tuaj dhe të na ndiqni për më shumë video të tilla në të ardhmen. 30. Ndërsa vazhdojmë udhëtimin tonë nëpër shtetet e ndryshme të Evropës, shpresojmë që do të na bashkoheni dhe do të mësoni më shumë për këtë kontinent të mrekullueshëm.
31 dhe kush e di, ndoshta do të gjeni vendin tuaj të ardhshëm për të udhëtuar ose të mësoni diçka të re për vendin tuaj të preferuar. 32 për sot është kjo nga ne. Shpresojmë që keni mësuar diçka të re dhe se do të vazhdoni të eksploroni dhe të mësoni më shumë për Evropën. 33 Mos harroni, jeta është një udhëtim dhe çdo eksplorim na mëson diçka të re. Kështu që vazhdoni të eksploroni dhe të mësoni. 34 dhe përfundimisht faleminderit që ndat kohën tuaj me ne. Shpresojmë të ju shohim së shpejti në një video tjetër. 35 ndërsa vazhdojmë të mësojmë dhe të eksplorojmë së bashku, shpresojmë që do të vazhdoni të na ndihni. 36 deri atëherë, mbajeni veten të sigurt dhe të shëndetshëm dhe të gëzoni çdo moment të udhëtimit tuaj. 37. Nëse keni ndonjë sugjerim për videon tjetër, jemi të hapur për të dëgjuar. Ne jemi këtu për të ndihmuar ju të eksploroni botën. 38. Dhe përfundimisht, mos harroni, udhëtimi është gjithmonë një aventurë dhe çdo vend ka diçka unike për të ofruar. 39. Prandaj, vazhdoni të udhëtoni, të eksploroni dhe të mësoni. Dhe mos harroni, çdo udhëtim është një histori që tregon. 40. Faleminderit përsëri për ndjekjen tuaj dhe të takohemi në videon tjetër. Deri atëherë, udhëtoni me siguri dhe gëzoni çdo moment të këtij udhëtimi të mrekullueshëm që quhet jeta.